Po në fakt, të si që tha tjo më parë, që ishte një gjë e para menduar, e para pritur, vetëm se dita, data nuk u dinte, dhe trajtimin e media në Turke, po qofte dhe prononcime zyrtare, nëse një përshkallëzim i kësaj që ishte të jetë një katastrofë shumë madhe, jo thjesht mes dy shtete, por me gjithë pelgun, për gjithë rajonin, me gjithë duke u përfshirë, këtu mrenë edhe shumë më gjërë se sa një luftë mes dy shteteve. Për këtë Turqia prononcime zyrtare i ka bërë, edhe pse në disa vende, në disa media thuhet që Irani, dhe më thënë Taherani i ka thënë Ankara, si unë tani do filloj bombardimet kundra me dronë dhe me raketa kundra Izraelit, këto Ankaraja zyrtare, të gjitha institucionet zyrtare i kanë mohuar një gjë të tillë, kjo ka qenë e pa ditur nga ana e Turqisë. E para e dyta është që Turqia, nëse shohim median turke, kjo ishte një pjesa e dytë e teatrit që ka ndodhur para një viti e gjysme. Ka qenë çdo gjë e planifikuar, qoftë Tel Avivi po ashtu edhe Teherani kanë qenë në një bashkëpunim të shkëlqyer, sepse sipas medias turke apo sipas shumë specialisteve që flasin në këtë, që janë specialistë në këtë temë dhe flasin për këtë temë në median turke, thonë që shumë raketa që janë bërë me gjyma, me kanoqe nga Hamasi, ja arritin të vrasin njerëz, të shpërthejnë shumë gjëra në disa qytete të Izraelit, bilis kanrale në Tel Aviv, dhe ka pas vdekje. Si është e mundur që avionat që propozohen që janë në Irani është superfuqi, edhe pse tashmë u duk që nuk është aq e madhe, por gjithë ato aviona, dron, bomba me sa mijë kilometra që dëhiqshin edhe më thanë oqeanit, si arriti që asnjë mos mëra në Izraelin, dhe Izraeli priti të gjitha në hava, nuk i lati zbresë asnjë në tokë, edhe të janë dyshimet e mëllaja që kjo ka qenë pjesa e dytë e teatrit që pat ndodhur edhe herën tjetër. Çfarë teatri, për çfarë, kujt i intereson, si e argumentojnë këtë Sokol? Po, media turke e argumenton këtë duke nënvizuar shumë mirë Esmeralda që Izraeli tashme ka kaluar edhe pas pastrimin etnik dhe genocidin në rritin e Gazës. Pra Irani i bie që po ndihmon Izraelin me këtë çfarë bëri. Po, edhe tashme, si pas media turke, po media turke, kur thëmë media turke, në fakt duhet ta përcaktoj që kanalet televizive shtetërore turke, që janë tërë... Po, se këtë thotë dhe ministria e jashtme, në fakt, në reagimin e saj, thotë u hoqë vëmëndja nga Gaza, u amnistuan që përndodhin në Gaza, dhe tani vëmëndja është në Iran. Po, Iran ishte ajo që kishte armatosur dhe Hamasin, Hezbollah nga ana tjetër. Po, atë po them që se si e argumenton media turke dhe tashme atje ka kalu çdo lloj limitit njerëzor dhe po kalon në një holokaust të dytë që do ta shohim. Me para është bërë hebrejve, tash hebrejt po e bëjnë palestinezve, dhe për të pënguar këtë, vetë populli, se nuk mund të themi që është genocid bërës populli Izraelit, kjo është e pa mundur, thotë media turke, por qeveria e Izraelit dhe ka humbë të gjitha shpresat, të gjitha mbështetjet shpirtërorë ose morale nga të gjithë liderët botërorë. Në këtë qeshtje, Netanyahu me një strategji shumë të paparë do njëherë në ruzullin të këtërë, dojnë në media turke, ja arriti të bëjë një gjë ashtë të bukur sa që të fitoj të gjithë mbështetjen e botës, të humbi të gjithë problemet që kishte në fjalë me Greqi, me Anglinë, me Francën, me Gjermaninë, me atë pojtë të gjitha, dhe të ashtë të gjithë janë plus.